Rilindja Urbane 2.0, duke vendosur në dispozicion të këtij kapërcimi një objektiv për 1.5 miliard eurosh. Ajo që mendova se është rëndësishme ta ndaj me ju sot lidhet me jo thjesht dallimin mes këtij programi të ri dhe programit të parë të rilindjes urbane, por me arsyet që na çojnë në këtë program. Përpara disa ditësh pata një komunikim me njërin prej jush që ishte shumë i acaruar me një grup njerëzish që i kishin dalë në një lloj proteste për një çështje komunitare, edhe po më thoshte që i kam gjetur në lum, s'kishin rrugë, s'kishin ndryqim, mbushur me ferra, mes të plerave, ja u kam bërë atë lagjen me rrugë, me drita, me pemë edhe stola kam vënë, po janë mosmirnjohës. Tani, unë besoj që ky është leximi më i gabuar i mundshëm i një reagimi për cilin normal ati nuk i vinte mirë, askujt nuk i vjen mirë, për më tepër kur ke parasysh pikërisht atë që ai thoshte, që nga ishte nisur dhe nuk e kuptonte dot se si një komunitet të cilit i kishte bërë gjitha të hizmet, t'i kthej kundër. Fakti është që sa më shumë përmirësohen kushtet, aq më shumë bie në sy si e papranueshme ajo që mungon. Dhe kjo nuk është mosmirnjohje, është pritshmëri për standarde të tjera. Shoqëritë e varfra, ne kemi qenë një shoqëri e varfër, ne nuk jemi më një shoqëri e varfër. Nuk thash që ne nuk kemi varfëri, por nuk jemi më një shoqëri e varfër. Dhe shoqëritë e varfra janë shumë më tolerante ndaj mungesave. Sepse në shoqëritë e varfra dominon mendësia që ka dhe më keq. Ndërkohë që shoqëritë e zhvilluara apo shoqëritë që hynë në një fazë zhvillimi kur gjërat që deri dje dukeshin që nuk ishin pjesë mundshme e jetës bëhen realitet, janë gjithmonë më intolerante ndaj mungesave. Që do të thotë që suksesi, rezultati, ndryshimi nuk ul pritshmëritë, i rrit pritshmëritë. Ka dhe më mirë. Nëse në shoqëritë e varfra ka dhe më keq, në shoqëritë e zhvilluar apo në ato ku zhvillimi hyn në fazën e re të pakthyeshmërisë, siç është rasti jo, ka dhe më mirë. Dhe sigurisht që ka dhe më mirë. Dhe kjo është
shenja më e sigurt që ne sot jemi zyrtarisht në një fazë të re. Pse them zyrtarisht? Sepse më kujtohet që kur mbas zgjedhjeve të fundit, unë në një mbledhje të mbyllur këmbgula që 83 mandatet janë një bekim, po aq se janë një mallkim, më thoshin çfarë është ky mallkimi, pse mallkim ne në rregull jemi. Jo. Sepse jemi në një fazë të re të marrëdhënies së çdo kujt që jeton në këtë vend me veten, me vendin, me shtetin. Dhe programi është një nga instrumentat që e adreson këtë fazë të re, duke u nisur nga prezumimi që rilindja urbane që ne njohim e ka kryer funksionin e saj. Tani duhet kaluar përtej. Dhe para se të kaloj në disa nga pikat që kam shënuar, po i kthehem asaj që tha ministrja lidhur me papunësinë. Gjitha ato janë shifra reale. Por prap do t'ishte gabim i madh të mendohej që ata që i refuzojnë ato shifra si një arsye për të ndjerë mirë, po përkundrazi i marrin ato shifra dhe thonë çfarë punësimi? Këtu kush punon në sklav? Këtu t'japin 200 euro. Këtu është mbase gabim në mënyrën se si i formulon gjërat, por është në pritshmëri shumë më të lartë. Rilindja urbane ishte dalja nga një fazë e gjatë rrënimi dhe degradimi që ishte kudo. Dhe nëse e përmendi kryetarja e Bashkisë çështjen e shesheve kryesore. Nëse sheshi kryesor është fytyra e një qyteti, sheshet kryesore të qyteteve tona ishin fytyra e degradimit dhe dorëzimit përpara fatit të çdo qyteti. Edhe të sheshit Skënderbej i asaj kohe. Dhe dalja nga degradimi, rikthimi i qytetit si vendi ku njerëzit kanë një jetë të mundshme sociale dhe gjithë çfarë pastaj e përmbledh mozaikun e rilindjes urbane me sheshet, rrugët, ndriçimin, shkollat, qerdhet, ujësjellës, kanalizimet, se do vi dhe tek çështja e ujësjellës, kanalizimeve, i përkisnin një faze kur Shqipëria, njerëzit filluan të besojnë tek vetja. Filluan të besojnë se Shqipëria mund të ishte e bukur jo thjesht nëpër male edhe 100 metra nga bregu kur notoje, se 100 metra e para ishin hall në vete, por mund të ishte e bukur dhe mund t'i prezantojë bukur kujdo që e jetonte ose që hapte derën për vizitorë.